Mirë po, zoti Bakhtiri, si kurse tha edhe ambasadori Hovenier, kryeministri Kurti dhe ata e specifikojnë gjithmonë që e kanë këtë çështje me kryeministrin më shumë se sa popullin e Kosovës. Qartazi ka sfiduar shumë herë marrëdhënie dypalëshe me Amerikën. Kosovës i duhet Amerika, ndoshta Kurtit jo. A mendoni ju se do ketë një krisje që mund të dëmtoj edhe vendin? Ju këtë folën për Kurtin, duhet të adeni që po folën për qytetarët të Kosovës. Pa tjetër që po, por ata i referohen gjithmonë kryeministrit. Kurti nuk flet në emër të vetë, por flet në emër të qytetarëve që kanë vendosur pas politikë. Për arsye se ju të duhet të adeni se mbi 50% të qytetarëve janë me zotin Kurti. Unë e mendoj kësa rrëdhë dhe të jetë shumë e fëqeshëm. Nëndaj, kur të folin me për Kurtin, edhe gjithë ambasadorët, kur të folin me Kurtin, në emën Kurtin, më së folin asë njerë, në Kosovës. Për arsye se qytetarët e Republikës Kosovës janë ata me vëlletin e vetë të lirë, kanë dhonë drejtim që ajtë të drejton shtetin e Republikës Kosovës. Dhe qytetarët e Republikës Kosovës e kërkojnë një gjithë të tjilë që nuk e dojnë asë kona të jacimojnë të drejten ndash levizës, ndash frejës, ndash gjithë shka që ajtë dëshiran në kufit e shtetit të Republikës Kosovës dhe bisedat të bënë në nivelin e duhur si kur që ka qenë në fëqinësit të mirë. Nuk e dëshirojmë në Kosovën pasër, absolut. Është njëri krisën që se mëndon që në pjesë të teritorit të saj, të shtetit të Republikës Kosovës, të manë pa ata të cilat kanë jetua ma parë këto. Ne jemi presëm dhe qdo herim kanë bashkëpunëtor, 8 vite që kam qenë kryetar, kam qenë 4 vite ma shumë kom banë në pjesën e Veriut, duke kontaktuar gjithse e shumicën e qytetarëve në atë pjesë atje dhe duke i thirrur që për bashkëpunim dhe për qëtësim situatës. Por ishte pa mundur se ishten grupet kriminalit të cilët u pasëneshën dhe u bënën bosët të Veriut, ta i të ka probleme edhe kryetari i Sërbis ka probleme ta, ju do të shenë edhe në të armën cilë është problemi që do të ketë dhe do të balapasuhet për ta. Këto grupe kriminalit në pasurua në Kosovë, edhe për Sërbia dhe për Kosovës, edhe se të tila nuk i vynë asë një vendin botë, asë Sërbis nuk i vynë ata të udheqin në atë pjesë atje dhe të bëjnë në gjëra të pa të këqia në gjdo vend ku ata shkojnë. Pra ndaj, ju kësha lutë gjithë ambasadorve që të kanë mirë kuptim, të dinë se ne nuk po dëshirojmë asë gjë tjetër, po dëshirojmë të kemë një shtetë si ku shtetit e tyre që janë sovran dhe e shtrinë sovranitetin në gjdo pjesë dhe gjdo cepë të soj. Dhe ne i kemi një polici të trajnuar nga shtetit e tyre dhe jenë duke e bërë një punë të shkëllqyshme, jenë duke komunikuar edhe me qytetarë sërba tje, kërkojnë në gjdo herë që të rritë, të nxisin në atë pjesën e mirë kuptimit, por edhe të fjallurit të përbashkët për të qenë në diska ma mirë se gjithë të tjiret. Komunikimi mes policëve dhe qytetarëve është te për i naltë, dhe gjdo herë po vjen edhe duke shtuar. Mikosisht i kemi edhe 4 kryetarët komunave që do këdo shërbimet të jashtë zakonshme të qytetarët. Qytetarët sërbë shkojnë bëjnë kërkesa për të realizuar në ato mundësit e vetën financiare së latë i kanë në komunët, por asë njëherë nuk kanë duhe dhe ndo një kryetari komunës që i ka refuzuar kërkesët të tyre apo mustullume dhe të bisëdojnë për halët të tyre. Ma parë nuk ka qërë ashtu. Kanë qenë grupët kriminale që në pyth dhe njerës të tjerë kanë qenë të vërbuar nga aspekti të ataja ka instaluar se ura ibrit do tjetë pjesë krysore e kufit shqiptarësëmë. Edhe kjo e ka vështirë Sërbia të pranon se tajtë delë se gënjeshtër që i ka gënjuar që 25 vite sërbët atje se kjo është kufiri. Dhe tash duhet ata të dalën të tërgoj që të tërve se është gënjeshtër e kulluar se kufiri mes Kosovës dhe Sërbisë është aji aktuali që një është sot dhe asë njëherë kufiri me në urë të ibrit. Dhe në mendojë se shumë shpetë në të gjojnë një gjurë të përbashkët me bashkimin Evropian dhe me këforin që e urë të liruhët në herë për gjithmonë dhe nuk do të këpë asë një incident për ashtu e se s'ka kushtë të bëjë incident, kërkesa e qytetarëve që une i takoj qdo dit
e sërbëve ashtë për të liruaj a urë, për arsysë se ma shumë ju vinë sërbë me të në vërtetën së shqiptarëve. Ma shumë vinë sërbë në jogë së shqiptarë që shkuj në veri. Shtu që aja kërkes, e duhet të adinë se ura e cila e ljedhe në dy pjesë e dy komunave, nga ona sërbë është drejt dalën e sheshin kryesor të qytetit, do të dalën në qendër të qytetit, kurse shqiptarët shumë mund me dalë anësh në atë pjesën anëna dhe nuk e bën shumë përshtypje. Do të thotë kjo urë më shumë është për sërbët se për shqiptarët. Më favor shumë janë sërbët se shqiptarët hapet kjo urë. Pra ata do të kërkojnë sërbët me këmbgulësi. Ju e dini që edhe kuvendi komunal e që dhe ashtë i përbom edhe për sërbët për shqiptarëve në pjesë i Iberisë ka kërkuar një gjatë të tillë. Unë si kryetar e komunës 8 vite të kam kërkuar pa u lodh asnjëherë. Ju e dini për shembull pas jetës se aty në tonelatave rër e që të në parkun e Paqes, dhe në atë park Paqes me një qëllim caktuar i vendosën disa katror për të në ato katror të betonit dëshin të nxjesin shtyllat e metalta me kryqa nalt dhe ca lazarin dëshërëshën në rrotullimin e pjesën e verive të vendosën. Rruga Lagjë Bosnjak Besua Dëllëve ashtë shpallur se rrugë si shesh dhe jo rrugë levizje për komunikacionin, pra si se dëshin me vendosë së Lazarit. Me ndimin e Amerikanve, këm bëtë mundur që ato të hjekën vetë nga sërbet, në ultimatum nga këtëpore Amerikani cilë ja u ka dhonë sërbe të hjekën se e nuk mund të ndodhë. Dhe pas hjekës të tyre, ne kemi qenur në Bruxelles edhe kemi vendosë për këtë qështje. Pastaj, Bruxelles, në më thonë, e morë përsi për që të rënëvoj urën e Iblit dhe të lëshon për komunikacion si kur gjitha urët e tjera. Dhe ndodhe aja që ata me trahtuan mua dhe në fond nuk e lirun. Kjo është e të mërshme dhe kjo me ka qitur jashtëzakonisht është keq para qytetarëve të mi, për arsye se gjithë qytetarët janë kanë të ndëgjushëm nga une, për arsye se kemi pritur një ditë më të mirë për këtë vend dhe jo tajtë fori të vendosët atë, por të vendosët qytetarët e Republikës së Kosovës, pa mbështetje të nacionalitetit, dhe të bëjnë ato më të mirën për gjithë qytetarët se ne duhet me jetu kjo jetë të shkurt dhe ne duhet të jetuar në paqe dhe në mirësi për të gjithë, kurse ambasadori ju kësha lutë që të më ndimojnë këto dhe mos në pengojnë këtë drejtim, sepse se kanë të drejtë që të vendosin me teritorin e një shteti tjetër ku ata janë të deleguar. Zoti Bajtiri, kënaqësi që ju kisha në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Faleminderit.